Dy vëllezrit rom, Krisman 7 vjeç dhe Kristi 13, sot në këtë ditë të parë të shkollës duhet ishin ulur në bank me bashkëmoshatarët e tyre. Por për ta, kjo është e pamundur. Krismani dhe Kristi nuk kanë as këpuc dhe as veshin e duhur për të shkuar në shkollë, për të mos thënë libra dhe sendet e tjera të domosdoshme. Libra ke? Ja. Ka libra. Po këpuc ke? Ja. Të shkuar në shkollë? Ja, las kolon e las. Ti shkruash? Ja, zicëres fare. Ata jetojnë së bashku edhe me 6 vëllezrit e tjerë në këtë dhomë mes një varfërie ekstreme. Në këtë banesë ka vetëm mungesa. Nëna e tyre e papunë është dorëzuar ta gjej vetë një zgjidhje e tani kërkon ndihmë. Që di pa ngrënë? Me çali fëmijati për të ngrënë. Kushtet e vështira ekonomike kanë penguar edhe 90 fëmijë të tjerë të komunitetit të Rom të shkojnë në shkollë këtë vit. Shifra këto që i referohen shoqatës së tyre në Korçë. Situata është e njëjtë edhe për fëmijët e tjerë të komunitetit egjiptian në qytetin e Elbasanit. Dhjetra prej tyre së bashku me prindrit kanë zgjedhur që ta bojkotojnë të ditë parë të mësimit. Ata kërkojnë që të sigurohen librat falas, sikurse edhe fëmijëve rom. Kam dëshirë ta çoj edhe çunin, ka dëshirë të ikë në shkollë, por me çata çoj çunin në shkollë. Janë rreth 170 nxënës të komunitetit rom dhe egjiptian Elbasan që studiojnë në shkollën nënvjeçare Toleme Xhuvani.